Kryebashkia ku Erion Velia i po i shton tenderet objekti SPAK me bazë vjedhjen e fondeve publike që i jep shteti dhe të ardhura nga taksat lokale që u zhvat banorve e bizneseve të Tiranës me dhunë. Fakti që po publikojmë sot tregon shpikjen e re për të vjedhur nëpërmjet një tenderi me kazanat e plerave, sektor ku Kryebashkia ku rekord korrupsioni Erion Velia i ka përvojë për të zhdukur gjurmët. Më 21 shkurt, ai ka publikuar në buletinin e prokurimeve procedurën e tenderit me vlerë fondi limit 360 milion lek me TVSH për larjen e koshave dekorativ të Tiranës, që në fakt është një pagesë fiktive për dy arsye. Së pari, për koshat dekorativ të Tiranës nuk ka nevojë të bëhet tenderi veçantë, mbasi ato janë brenda pagesës së pastrimit të Tiranës, proces për të cilin Erion Velia i paguan 4 milion euro në vit firmën mafioze Eko Tirana të grupit mafioz Ndrangheta. Kjo firme, e cila është në ortakërit 49% me Bashkinë e Tiranës e me administrator zëvendës kryetarin Arbien Mazniku, ka detyrim që përveç ndarjes e grumbullimit të plerave të mirëmbajen bëj pas tër koshat publik me styre dhe koshat dekorativ të qytetit. Së dyti, Bashkia ka afro 400 punonjës pastrim gjelbërimit të cilët kanë detyrë që bashkë me firmën Eko Tirana të pastrojnë jo vetëm mbetjet brenda koshave dekorative t'i hedhin te kontenierët e mdhenj, por edhe t'i mbajnë pastër me larje e bojatisje, mbasi Bashkia harxhon 210 milion lek në vit për këtë. Ky tender që do bëhet më 1 mars, vetëm 5 ditë para datës së zgjedhjeve të pjesëshme, dhe flitet se do t'i jepet firmës së gjelbërimit AME 2020 të ish-kryebashkiakut Agim Kajmaku për të zëvendësuar shpenzimet që po bën për fushatën e kandidatit të PS-s Blerim Sherra në Vlorë. Për shtypje bën guximi Erion Veliajt për të vjedhur me tender edhe këto ditë kur është nën hetim nga SPAK dhe është thirrur nga Komisioni Hetimor Parlamentar për aferën e landfillit të Sharrës bërë me trafikantët Klodian Zoto e Mirel Mërtiri. Mirë po, kështu ndodh, kur si i zhytur në lumë deri në fyt, Lalierit nuk i bën përshtypje se po zhytet më thellë, me mendimin se do ta shpëtoj babloku që po e përdor, siç përdori dhe braktisi e çoi në pranga të tjerët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.